pjesa kryesore që ne ofrojmë si kompani është trajnimi e konsulentëve në fushën e operatorëve të droneve. Projekti konkret që ne po punojmë bashkë me kolegët këtu dhe disa konsulentë konsiston në ofrimin e një mundësie informative për operatorët e droneve. Ne të gjithë merrem me diçka të personalizuar dhe projektet janë të tilla, ne plotësojmë një njëri tjetrin, një konkurent të drejtë për drejtë. Pjesa e stafit kualifikuar kaloi akoma më tepër etapat e veta, që të arrijmë dhe ne të kemi cilësi dhe precizion deri në mikron.